Nga Brukseli, kreu I Partisë Demokratike Sali Berisha në Asamblen Politike të Partisë Popullore Europiane deklaroi se Shqipëria është I vetmi narkoshtet në Europë, duke e përshkruar situatën në vend si emergjencë kombëtare. Drug cartels in my country. Kartelat e drogës në vendin tim janë me diferencë më të fuqishmet në Europë. Përse? Sepse kanë në dorë portet kryesore të vendit. Rruga e heroinës që vjen nga lindja kalon nga duart e tyre. Ata janë në sipërmarrje të përbashkëta me policinë, prokurorët, ministrat dhe vetë kryeministrin. Në zyrën e tij, ai mban një person të quajtur Ergys Agasi, që vepron si koordinator I kartelit të drogës në shërbim të pushtetit. Sipas Berishës, kryeministri Rama po përfiton nga ligji për kultivimin e kanabisit mjekësor. The Prime Minister of Albania provided Zoti kryeministër I Shqipërisë dha 138 licenca për kultivim droge. Nëse ligji lejon kultivimin për qëllime mjekësore në vetëm 200 hektar, këtë herë ai I dha 29.000 hektar, një shifër që përkthehet në më shumë se 100 milion rrënjë kanabis. Një rrënjë ka vlerë nga 500 deri në 1.000 euro. Kjo ishte pak a shumë atmosfera në të cilën u zhvilluan këto zgjedhje. Për zgjedhjet e 11 majit, lideri demokrat tha: in these elections. Në këto zgjedhje, I gjithë shteti u shndërruar në një trup elektorale. U përdorën fuqitë financiare, njerëzore, logjistike, ekzekutive, pa kufi për të ndaluar, për të kontrolluar dhe për të manipuluar votën e qytetarëve shqiptar. Sipas Berishës, jo vetëm që I gjithë shteti u vendos në funksion të zgjedhjeve, por gjatë fushatës, qeveria u dhuroi çdo pensionisti nga 100 euro, ndërsa 2 ditë përpara zgjedhjeve, ajo fali 200 milion euro gjoba e interesa.